Mirëmbrëma, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur në këtë S Show të nderuar shikues. Sot do të flasim për një temë shumë interesante, do flasim për kryetarët e rinj të bashkive, për dekriminalizimin, për shumë gjëra tjera që lidhen me këtë situatë. Kam këtu në studio kryetarin, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zoti kryetar. No, mirëmbrëma të gjithë, mirëmbrëma. Orkestra, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur orkestra. Vajza, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur vajza. Kemi publikun, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur, dashur publik. Kemi kameramanët, mirëmbrëma, kameraman numër 1, mirëmbrëma, kameraman numër 2. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur, kameraman numër 3. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur, kameraman numër 4. Mirëmbrëma, regjia, mirë se keni ardhur. Fillojmë pa humbur kohë. Atëherë, juve jeni? E, kryetari e vlla. Jo, jo, juve kush jeni? Kush jam unë? Ha? Ta, ta di dhe unë kush jam unë. E, po shko e pyet të tamë kush je, unë ta di unë kush je ti e budall. Ju lutem, ju lutem, ju lutem. E, kë, e, me falë, kjo është e çuni mamit bukur. Që e thot Hina, po që? është e bukur e jam, është e bukur e budall, se po bëj Ju lutem, ju lutem, ju lutem, ju lutem. Në televizor është administratatori ynë. Jam tatori i këtyre. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zoti çuni mamit, administratori, po. E, po, e, po. Atëherë fillojmë pa humbur kohë me pyetjen e parë. Pa. Zgjedhjet e 30 qershorit. Ju u zgjodhët kryetar. Po sha zotin jam zgjedhë, pse e thu sigur është rren. Jo, po zgjedhjet, po. pra, jam zgjedhur Zgjedhjet gjithmonë. me një antar, me një kandidat, domethënë. Po. Por problemi është që kandidat ish kryetari i bashkisë, domethënë, ai që ka qenë kryetar, nuk del nga zyra se të akuzon ty që ke gënjyer, ke bërë korrupsion, ke gënjyer për dekriminalizimin, madje që ke bërë edhe burg. Që e thu ti me jau? Por problemi i parë është që ti nuk ke as zyrë, sepse ai nuk ta liron zyrën. Edhe që mos ne? Çfarë po bën? Unë që bona. Po. E bona. Kisha dhëmë në çu... Më fal, ju lutem, ju lutem. Kisha dhëmë në çunit e kisha bërë se më ka hik çunin në Gjermani. E që bona, i ta vona aty bashkia e qytetit. E bona zyrë. Le të rrike zyra e bashkisë, i të pjeki mistra. Zyrën e kom bë unë aty. E kom bë. Ju lutem, ju lutem. Ju lutem. Më fal, mos qeshni, ju lutem mos qeshni. Jo, po, Tani ai ju akuzon juve që keni bërë korrupsion, Që? që ke gënjyer për dekriminalizimin, që ke bërë dhe burg. Që e thomë? Kush ka? Kush e? Burgë? Ka bërë burg? Që e thu mërdaj? Pa, shë zotin. E në i herë që e kapën e spionun, ato dy javë që boni burgë, i boni kot. Për që... Unë më fal, më fal. Ka bo tre javë. Pa shotë mu, me nërë familje po të rrejtë. O, gëmor, qëre burg, ku e diti këte i herë burg? Që e së thonë? A ke po dy? Qërë thuar, gëmor, kam bë burg unë, Po si e si ke po, po cigaret me pull italiane, kush ti pite ty? Or, gëm, ne, qika... Or me nërë familje po të mërë. Or, ti do ta të nërën e familjes, ne... Or vdek si rob të ti ko për unë. Vdek shti, inshallah, s'kam pa i rob të Një sekond, një sekond. Vdek si rob. O, budall, ne, qika antene, se s'po të kap hiq televizori, pasha zotin, o, gëmor. A i të thonë? Po marr vesh asgjë. Kush, po kush po merr vesh të më jau? E më interesit. A e di zoti kryetar që për ty ka disa përgjime? Përgjim, për mu ka përgjime. Po. Pasha zotin, e qa pas ke përgjuke, ne që pas kena thonë, ne që pas ke përgjime. Pa, tamam, që e kena thonë, ne që kena përgjuj. Atëherë ora gjia. Më fal. Ora gjia. Okej, po. Materiali numër 1, ju lutem shumë, përgjimi numër 1, O mandi. kryetaro, po hikësh se jo me së detët në shti. I sekone pra. Qërë do? Një gjë të shi. Qërë do bëj me buxhetin mërta? Qërë do bëj me buxhetin, thot, pa futini më ri dru ati, vini maskat kaptini, ma shtrukoni mirat legen aty. E në po ju kapi, po ju zbuloj kush jeni, thojnë që ishim të bashkë e kupto tina. U bo, tha. Më fal, më fal, më fal, më fal. Ha? A i dëgjuat apo jo? Po e? Unë dhe kryetari. E fal telefon. Unë kam murë. Pa shët modhin zot. Kryetaro, vallaj, të falim nërë shumë, se më ke po me telefonin e mu, ke po me telefonin e gruun, A, do më edhe thënë, do më telefoni thënë- që më ke morë ti, ai me, Një sekond, ai me një sekond, domethënë ai është zëri jot ai apo jo? Jo, re! Pasha zotin, jo është montazh. O, vdek si rob të re! Or, gëmor! Në një burra të një Ju lutem, ju lutem. Le të ndjekim, Me ne familje. le të ndjekim përgjimin numër 2. O gjia! O Nefruzo, a jam murt lekët para dhënie cufit për pallatin që është të nërtu? Po, ja mora e ne u gëzo shumë. Pa zotin, bjeri lek, shpejt, bjeri lek. Prit, përveç lekëve, ka prohen në një dy nga Moldavia, kjo Eli. Gjo, e, Njonën e myta unë. Qëre bo më gamor, më se njelëm të hudhë, rob në lumë. Hudhën e këtë lumë, hudhën e këtë. Hajde. Jo, jo, nuk e myta kështu ere. Si ere? E myta, e myta. Amon më kur të myt ti, mo imagjino ç'e bëjmë ne tjerët. Jam, jam i kequn e. Që e zotina. Jam i kequn e, për zotin e. Or budall. Ore! Çfarë je të thonë pasha zotin? Ore, pasha zotin ka përdor masa mbrojtëse. Një, o ti, të lutem. Ora! A është zëri jot ky? Pasha zotin o zë femna, o zë femna për jo. Që, për njërë vlla të thëjë rëp, qoki mua bet, në bëjnë montazhe. Ore, me ner familjes, Me jo, ner familjes, se ta qova nerën e familjes, aty ku s'ba, pasha zotin. Zoti kryetar, mos ta di për budallën e ti? Po, kush e dihet punën, është Ja. një budall, e s'dim gjë, po. Ja, ja. Të lutem. Kam këtu në emision, të lutem, të lutem. Se Një kam sekond, një sekond. Ja, unë kam për shembull. 100 vjet që bëj emisionin. Një sekond, ja, unë për shembull, unë për shembull i them vetes, unë s'jam budall. E ne unë nuk jam budall. Ama e di sa budalliqe kam bo? Sa ti sa thot jam budall. Jo, më për ti si e budall, ti është për të... të- të- Au, qa da... au, për- Një sekond, a ka, kam një pyetje për ju. A keni ndonjë gjë që jeni bërë pishman që doni ta thoni? Shiko se puna pishmonit do ndryshe. Ka dy lloj pishmonesh. Ka pse e bona, pse se bona. Çe ke bo? Mirë më si ke qenë ti. Ka shtëpia, ai i vogël herë. Atë mua më mirë e ke ke shtëpi. Mirë më ka qenë. Një sekond, ju lutem, po ju lutem. Mashallah. Or, ka morë, po të thot që ke borë, budall, që ke bo? Që ke bo që të ka njëllë pishmonere? Unë? Ertina! Mu veç i gjom ka njëllë, po do ta them. Do ta them. Po mund ta thuash sepse jemi live. Do Po. ta do ta them. Ne gjë pasha. Çat ngre. Antena në re, po të them se të fika lampën. O, më hongër të mort jam u lash në pra ne i thu tina, më ju lutem, çat ka ju lutem, o ti, Ne gjë. të lutem. I gjom ka njëllë pishmon. Çfarë të ngel pishman? Vallaj burr si ky kryetar këtu. Njeri me dinjitet, njeri me karakter, njeri me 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 me, me gjitha të mirat. Njeri që ky ka bë burgën e për shoqëninë, kaq burrë i mirë. Çfarë e thua ke morë? Vdek si rrokte! O, Me pusho, nerv. o, pusho, e. Pasha zotin ka për të vdek. Atëherë me që i erdhi fundi pa pandehur këtij emisioni, do të ndjekim pas këtij një 150 minuta një dokumentar mbi ushtarin e panjohur, pse është i panjohur, kush e ka një i panjohur, pa... plus që kemi një telenovel turke gjysore, pastaj kemi 120 minuta, do flasim për daterin. E mbyllim pra këtë natë të sotme. Po qere bë më ku? Po si e vesh kështu për ambasadë, qere bë mër gamor? Unë si e vesh. Pa mi më për ne rrypin shkove ja more lopës për majt ata dreq për të lënë që burr. Historikisht ke dash me më flliqën me mul figurën. Hera parë në jetën time që jam vesh kaq bukur në gruaja më tha. Me lot më sy e shkreta. Nevrozo. Sa keq merë, Nevrozo tha. Ta shi që më përtheve, tha. Je bërë aq i bukur, tha, se ne i shteti më i fuqishëm që ka i Norvegjia, dhe ata të kanë zili ty, tha. Ashtu, a? Vdek si roptere. Mirë, mirë, kam një pyetje për ty. Pa. Kush o burri nga jo dy? Bashkër të dy. Po qëre bo mër gamor se në ke fik... Pasha zotin për te, s'na kam dhënë vizën. Po si e të pyet gruaja? Vizën e? Vizën e burr. Komunër se më dha mu i shpare në një të Po gamore. Po da budale. Si rëp ishte pa. Mor ma zhdukat vizë se ta dava vizën e sumës katër copë. Dash ma zënim kërko llogari. Qëre bo mër gamor. Vizën e, qa? Ore budall. Vizën e kujt do më dashe? Ora jetëm një gjë. Si me da? Paj, zote, kaq i budall ke qenë në i vogël Tek si rop ti ore? Po qërë bo mër gamor, po si e vlla të pyti gruja huj? Ore ti, kë njef në Amerikë, shkove i the, njef Donald Trumpin. Pa më the trego të vërtetën, atë e njofër. Si e njef këtë i plas trapi tek si Trumpin rop për ty, burr? Më pyti si është, më tha le le, se do i thosha, si zok push verdh me djathë sipër. Që? Ore, pasha zotin. E kom qef. Ore, na u desh kjo vizë, or gamor, na u desh er burri leo. Zella, për sa na duhe, më vlla? Si e s'na Po duhe? për sa na duhe viza? Ne në Europë pa vizë, pse na duhe viza? Ore, budall, është vizë amerikane, o kluf. Po këta kur s'pas ka fut Amerikën në Europë, pse e pretendojmë ne më? Qa thot budalla, ma, po mi më gamor, mirë, ma, mirë, po mi më mirë. Po kur të tha që që do bësh në Amerikë, si e shkove i the, do dal me kurva. Që e bo, mor burrë? Ore, u tregova, u tregova i sinqertë. Pa i zote. Se po t'i thosha, unë do shkoj biznes e kështu do e kuptote që jam hileqar, Ja, do ja. ja, s'ta jap. I tregova të vërtetën. Ashtu, Do shkoj a? me ato, vdiqa. Se ti me pse do shkosh ti? Po me ato do shkoj, po s'ja se më se e budall. E ka si budall një tina? Po pse thuj të vërtetën e vlla? Po ta, ore, të vër- po mirë, po kur të pyeti, a ke qenë në Greqi e në Itali, pse e rrete, the kam qenë? Kena qenë më vdek si rob, kena qenë. Kur e ke qenë? Ore vdek si rob tërë. Po kur ke qenë e burrë? Ore vdek si rob tërë. Po vdeksh vet. Kur ke qenë ti e burrë? Pritje, vdek si rob tërë mas nej ve. Dhe më vdek si rob ti që s'ke qenë. O jam unë budall, a kena shku me skaf ne? O gamor, po ke hy legalisht e budall, s'ke hy me vizë. O gamor. Jo, ore, vetëm ne dy kemi qenë, kush është ky tjetri? O ky, o ky është. Ore vdek si rob vetëm ne dy. Ore pushore budall, po mi ma unë të thash me vërtet, thuj gjithmonë po. Kur të pyesja ajo, Po. po të pyetja je budall i the, po mër burr. Pa, pa, pa ti thosha po, unë thotë është i zgjut, kështë që na bo në Amerikë. Budall, gjas për letike kë budallit Për gëzoje. zote. O, Gjok tonën, gjok tonën. Gjo, Isa, vdek si rob, jo për ne gjo. Se unë për qenë, nuk jam budaller, të paktën për mendimin tim. Ashtu, ha? Baba, Pa i zote. Por. Po ne e kanë shkryt për këtu në refuze, refuze, si mo? kush e kjo shiko me ne una këtu e? Pë. Unë e grisa, ja dhash grus. Thash maj, thash se shkum. Ore, Pa di që do me thonë refuzat, ma. Ha, mërë qërë do me thonë? Le të futet. Si erë le të futet? Vdek si rob tërë. Ashtu, ha? Ore vdek si rob tërë. Ore, vdek që rëpte. Ore vdek si rob tërë. Ore, budall. Ha. Dike anglisht tina, ha? Su une? Pa. Vdek si rob ka Mirë, maru. dakord, e, po të pyet, po të tonë ku ta kesh si thuhet anglisht? Your mother do you have? Pasha zotin, po që e di tjetë e tina, në thënë e llafte anglisht që merke Je vesh bre, tina. i- i- hapa te unë, i shkru të njona gogole, translate. E ne, e hapa në shkushe veshe me anglisht për shembull me shqip. Pa i zote. Vdek si rob të përkthete në rumanisht. Pa i zote. Ato kurva që ke pas nga Rumania. Që që të bërë të morë, ma mos fol, ma marrë budall. E ne, e ne, e shkrujt aty unë. Da me thënë pas ke mësu Dhe mi anglisht tina. thoni anglezi, si let dy gurbash, i thash, two stone together, don't let. Që ishte kjo, ore? Që ishte kjo? Dy gurbashke si let, two stone together. Pa i zote. Let. Po asaj e si i thënë në anglisht asaj? Kujt e vërtet? Po ta dhjef shaturini më i mute, budall. Se na ke fliq, gjëktuna në shtina. Dëm... A me të dhimtje? A, Do me qika? thonë, ato dy vizat që kanë e vërtet. E vërtet është e Se po budall. merren mend mund të shire. Gjë këtu në gjë. Të bëjmë një notë protesta ku do ankohem sepse na ka trajtu ambasada këshuna. Dhjetër ke marrë gjithmonë. Shkruaj aty në në shtina. Not. Çfarë? A the not. Shkruaj budall po të them, a the non thot. Not or not, qa the not. O shkruaj budall not thot. Unë kryetari i bashkisë jem shumë i Unë e injum kryetari i bashkisë. që na kanë keq trajtu e në s'po duan me ditë për drejtat e robit. Drejtat e robi, e në unë drejtat e mia. E cër ka marrë shkruaj atë tema dashke tema me Benetina. E s'më gëmor, dashke tina, me gëmor tina. O budall, tha shtyrë vlla, jo me shkruaj. Budall, tha shtyre, e në mire ka, sa shtyre në gjithë, bravo, kështu, kështu thuja. Sa shtu e meritojnë ata, ashtu Po ja. zotër o gëmor se po na fëlliq me Ka morë se po na fëlliq, mire ka, na ke fëlliq o Tirava. Or pasha zotin do të Or smen. pasha zotin, Do të luj menç pasha Do të zotin. luj menç. O do- gëmor! Po si lujt vetër, më vdek si roptere. Qa je të bo, burr? Or kam ngela gjithë kohës jam të i thonë që e të bo, po nuk do me ditë njeri vdek si roptere. Or gëmor, ma lexoj çik çka ke shkruajt aty Ma në. lexoj çik çka ke shkruar Po, aty në. puta! Or puta. Po po, a çka ka me të është aty në? A po gëmor. A budallaja. O budalla. O nervozo. Hetër të mor. Ka jemër gëmor, ka jemër se ke humbë si para kuqe, ka je. Jam qefer. Se vlla. Më kërkon autozia. Ty? Vdek si roptere. A po dashka me më futën në mu, ku të kërkokan tyna? Jo, jo. Pa, pa, pa. Gjë këtu që të bosh tina. Do t'ja mallarësh në shtinë. Hajde më këtu budall, hajde më. Hajt, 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 ku po shkon mër gamor? Fikim të gjithë me radhë, më në Greqi, sa nis të kapin. Ku s'ka për gamor, po hajde këtu se po hike ina fajtor. Rri këtu. Në shte që do bësh tina. Unë jam hetusi, kam ardhë me të pyet. Hajt. Jërë vdekshin rapter. Që thua? Jërë me ner familje, ma. Hërë, fol, që ka? Jërë me burr motrën e patën thonë për ty, mu që je hetus. Ti me ma fut mu, shoku imer. Hajde mër gamor këtu, mër se pa bëj me gjasë, po po hec këtu, hec këtu Ha, gamor. me gjasë, po Me folër, gjasë, me prapë. Po folër, se... Folër, se... Po, po, fol, pra, po, fol. Kimi Po, ma shtu trurin. E, unë jam hetusi, edhe do është me mësu me rejtë, qika, do të me rejtë. Rrej une. A, shumë. Si e ke emrin? Rej. A, si rreti herë. Unë e Feruzja. Feruzja, një ku është, burr? Ku është? E që është drejt, po mo. Budalli dreqi. Në makina ti dhe po vite ka të miti, po vite për tale puna vetë ka vitaj. Çfarë po më gamor? Çe të thonë, ej? Çe të thonë, re? S'thash gjorë. Hec më këtu, hec më këtu. O budall, mos rrej për emrin se e din gjithë kush je, ër gamor. Do U, po unë jam në kryetari ere, di Pa gjithë po, sa. ër gamor, po po, ër qa vlla, po. budallaj, unë nuk e Ti di dush sa me më thonë po për gjona tjera me stil. Dush me thonë veç jo. Jo. Jo, ore. Jo, ere. A je nënkryetari i bashkisë? Ja. Po të shqetëm se si je gamor, si je? Jo, thon. U, arrova unë e din e fshati këtë, por jom. Ja, pra gamor, do Jo. thush jo për gjona tjera. Ore, i sekona, për se mlodhe. Tash je kryetari apo je hetusi? Jam një ton, po s'kam vesh fustanin, a kupton? Që po më gamor? Që po më burr? Kush jam Thon, pranim thot plakë mu që gja me kryetar. O hiku. O po dall, po për shaka mër burr. Plaku ka halle tjera me mu. Ku është plaku? Nuk e di. Ha? Ha! Nëse, në gjokë tuna. Do të pyes me marifet dhe me kështu gjona. Ore, ë Sa lek e keni marrë ti lutit ju për shtesën si boni? Asnjë lekë. Bravo më vlla, ka lezet. O, shqyr që the. Erdhëm te. Na shtena vazhdojmë prapë. Po. Po jo, se ai ka thënë sikur i keni marrë 20 milion për shtesën. Jo, ere. A pra? Jo, ere. A pra? Me në 2 milion që solli, solli gjitha 2 milion lekë. Vdek si rëpë. O, gamor! Ha, Do të ku e gri luti? pasha zon. Kje e ka shtëpi? Gamor! E në makinat po vite këtë viti, po vite për tale puna vetë ka vitaj. Çka ke Kush më fol muar vdek si rëpë. O, o, shok, o, shok. Ke shpëtu ka spitali ti daj, i duke shik në qefta se s'ka mundësi, pasha zotin. Rrjerë këtu po të them. Në shtena, do bosh për çdo gjë, tash do thush jo se po tregove si kena marr lekë e hangër, ma ke marr. Le, unë se haj. Pse Kam frikë. Pse se hake tina? Vdek si rëpë, kam frikë. Se herë ke frikë? Më kanë thënë burg. Ashtu. Ashtu pa mos hysh në burg në gjemuve. Ha. A kupton është tena? Ato vilat që keni bërë buz gjades, me çe lek shi bot juna? Lekë të kryetarit, ere. Shif se mos ishte në mami jata ti mrapa. Ku, ere? O, gamor! Ha. Që lek të kryetarit tur Prit budall? pre, që i fitojmë kazino. A, si në kazino? Kazino, ere, 1 Po miliard lekë. kazinot janë myll më vlla. Gjë. Ë. Kisha vu groshëm zjarën, shkoj se Ashtu, mos, ashtu. E do me heq, e? Pas e, Jo, ti mos hiq groshën. Hiq breket më mirë se të na i heqje të si. O, budall! qa ke më vlla? Mos i hiq ti se kam për të t'i heq. Puna! O shqetësim! E në gjë ka të! Makina tjetër që po vite këtë viti, po vite për tale puna vetë ka vitaj. O të tojtë të ku ta kishe, po të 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 hajde më pas të të O, më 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 Paska narkat narte mi ka isperishti më duket. O nos mio, qëre do aty mër të honë kështë i qentë mër. O kryetar, o kryetar, dil mër kryetar. Çka? Çka vlla? Çka? Po dil mër, të hongër së flaqe, i qërë mër të të honë kështë i qentë mër. Qa kjerë drejt se e lash gru në huj tu pa kokrën e diellit ergamor, që e të bo? Het se ke për të patin e unë burë kokrën e diellit, mos andaj. Që? Që në kënëf? E ke murë vesh? Je. Në ka policia në prokuroria. Ti? Bashkëre, ti je kryetari, unë në kryetar. Pse? Për ato, to pronat që kena dhënë me atë ligjin 7501. Që si thu 7501 ti, pa i thoka 7501 Po bashkë, burr, nuk më... O ke morë, pse vlla, pse? Si pse? Kena da tokat ne? Pa e more ti tokat që më the atëherë mu? Që i kishe marrë aty në kishit aty ne? Për, vlla. Që më the ti meri. E në the 50.000 euro mbi bimu në i përlymit, më rregull. Po, shumë mirë. Me pjesën tjetër për qa dush. Ashtu? Po. E ç'e bone ti? Ja si ta bëj qa dushit. Ç'a thua gamor? E, ti s'më them, e. O budall, po aty tokë shtetnore 10.000 metra ishin i burr. Or vdek si e rëpë 10 km katrore. Ku ti ke bërë 10 km ti budall? Por më vdek si e rëpë të ke këtu e, shikoje. Si 10 km, ke 10 km si komuna. Ti e ke fuzirë me të gjithë, dhënë tina. Ma. Ja pas ke dhënë Nazmiut, ja pas ke dhënë Liut, ja pas ke dhënë Myf. Po ti e kopil gjithë fisit tate ke dhënë gjithë tokat e? Qëre ku t'ja jepë potës e të mive? Mirë, Nishtina. Me që na akuzoke prokuroria, hike me tokat e t'i kthejnë atyna. Kaq. Si ti mure? Pse është që ka? Po këta e kanë shit pra për herë trete. Si e për herë trete pas kanë shit tona? Shitën e pra mo, se doshin lek. Po me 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 lek, me lek të mua vlla. Blen maqina më të gjithën e varë, se vetëm unë s'kom. Po shkoj e meri makinën pra, që të se mund të budall. Por vdek si rëp ti kanë shit po të theme në ato se i përplasën gjysma, gjysma monar burr mo. Më fal, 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 priti çike vlla, ta shoh mirë. Ta shohësh e. Qere janë këtona me të kuqe këtuna. E, këto janë të... të, të, të komunistëve. Qere, la kanë tokë këta kopilet e? Vdek si rëp të dhe ca du të vdesin dhe ato. Ja, Po vdek që ta, pse vdek që rëp të tuaj e burr? Vdek... Gjë këtuna, gjë këtuna! Are. Këto me jeshile, që janë këtona këtuna? A do me jeshile për t'ja grare, vë? Pse më ekzisto kjo si për ti? Vdek si rëp pore, Pa që më duket. Or budalla, mo nëse vdiqni unë njallë në 40 herë të rëp të tuaj e burr. E more për vesh. Po ç'ke ti mos e merr me atë punë ti, se mos do vdesin këtu jetë. Po këta me blu, këta me blu, kush janë këta? Ata janë të përdese pra. A ba ba sa toka kanë këta mër vlla, ba ba ba. Vdek si rëp ta bonën e ligjin, ho. Këta, këta me lejlak që si ngjyrë kopilesh, qa është kjo? A, fjalë e rëndë, nuk e them dot. O budall, Ore. qa është kjo shenje po të themëre? Pse, burr? Pse e i ka këto e? Po pas ka gjysmën e Shqipnisë, burr. Po, po, burr, prit se do e marrin gjithën. Pasha zoti, po këta me zezat që janë këta? Këto me zezat, ato ore që vodhe ti, vdek si rëp. Mirë, dakord, këta me zeza fshinë. Prit, prit e vlla, prit e vlla, prit e vlla se s'po njoh vlla. E kam Ja, ja, këtë këtu, këtë këtu. Ja, për këtë e U, vash, se këtë e vash, gamor. unë atit. Je, po e ke kthy hartën mrapçe budall, na ka shku bashkia deri në Peqin, e ke shit Peqinin e? Dëgjo unë vdek si rëp që... Ose mos ke shit Elbasonin, pasha zotin! Se e që e kene Elbason ti edhe si kur ta Ose shesim. shokët e mi e budall! Po mirë, ho burr, tash i se unë. Po është harta mrapçe të hartë. Në gjë këtu, në gjë se të Po bashkia. ti, ti firmën e vune, vlla, që të faj kam unë, ti e ke vu firmën mërda. Që firmë kam vënë në budall? Ti erë vdek si rëp Pasha të ke vu zotin s'kam vënë firmën unë. Vdek si rëp të O gamor, O, i ke vdek si rëp të ke O vu firmën. vdek shvete budall. Jo, të se Shko e bëj deklaratë atyna që atë ditë se si kam qenë, se martosha mami për herë tre. Jo, re, jere, kom martu, vdek si rëp të. O budall, po të rrejmë atë, gamor se mama jote s'ka nërmen me u martu dhe 1000 vjet me netër bu me jetu. Një gjatë si. Pa. Puna është se unë jam i pafajshëm. Ore gamor, ke vënë firmën si e nën kryetari. Ja, ja, në kryetari jam, po unë vuna firmën tate. A shef që jam i zgjut? Se qa kujto ti ta vite policia ne, jam i zgjut edhe me nova, thash. Ashtu, Që ë? mos ta fusim burg, po vej firmën e kryetarit, a kupton? Be ashtu, ë? Mirë, më gjë këtu. Mami do martoj sot apo nesër? Varet se kur e ke bën plan... Unë e kam bën plan, unë do të martojën e babit me më kopin. E me gemor, që më rri kështu sikur ke njel me barë. E me që? Për te e kom ardhë. Paj zëte. Ah, Me mu se ke herë. ja mër... Jo, ja, pasha zotin me mu se ke. Që e Shkeva ne thu ti- kalomi se rrinë të pi gjithë natën e s'dini ç'boni mrapa. Po që e thua, pu? Qa ka? Arë, fol mu! Liria! Qa ka me lirinë, vlla? Ka pjell kalamo. Jo, re! Po, e. Me mu se ka. Pasha zotin jo. Ka qenë me mu para nën mush, strej. Po të shi i vonë, jo i herë. Mu para 9 javësh kom qenë me to. Ah, po jo ti që e ke, vlla, hajt. Me jetë gjatë si e futemnin. Hajt pra. Një sekond, një sekond njerë, ka dalë njerë. Si e kjo ka imja? Unë e mora, e kisha në makinë me vete. Ha, fal. E ne, aty në makinë e putha. E puthe? Po. Shikon është e Kam thonë të vjetrit që ka raste që ene me i të puthme njën me barë. Në të me them pashe zotin, gjë mu. Por i sekondje, i sekondje. Po sikur ta ketë me nej tjetër kjo më. Ja, s'ma merr mendja, a gru me namuz, pashe zot. Ja, I sekond, i sekond. Si e gru me namuz liria? Liria ka qenë mësimore në fshatë. Pa i zëtë. Po liria në fshat kush e ka pasur? Qef shmu. Luti, Afrimi, Shpëtimi, Kujtimi, Ibrahimi, Imi. Gjithë me imi që e kam më të? Që janë me imi i ka pas. Pa i zëtë. Vdek si rëp të shpia. Ore, Prit e vëlla, prit. E ma menti kur ka qenë Italia jo? E kam informacion unë këtë. Pa i zëtë. Ma kanë thonë. E kishin përjashtu nga bordello për imoralitet. Pa i zëtë. Shiko, kom nejti ditë me... Me o vlla, nejta i ditë me teja dy ditë rresht. S'më tha gjë muve jo. Nejte, si nejte? I ditë dy ditë rresht. Ah. S'më tha gjë muve jo. S'tha gjë, e... Jo. Që, e, që bo tjere, si se di këti? Prej 20.000 lekë mërë, që ka bo ajo? Po i 20.000 lekë? Ka pas ly shpia dhe? Po, për, për, pa, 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 mu, për, për 18.000 lekë ma lyu shpinë mu. 5.000 ma ka bo mu, më dha dhe kusur. Pa i zëtë. Ore, që modhe? Po që i ka kurv? E! Maj gojën, maj gojën po them. Pse? Maj gojën po them. Po i, një dro është çuni im ai. A, ashtu, më fal, jema e kisha për i tjetër. Kurva. Se, jo për gjo më vlla, po unë habitem më vlla. Çe habitesh ti, ha? Ç'ne më vlla që e komunë, më ç'ne më daj. Si ç'ne që e komunë, thot. Po mirë më vlla të shia, ke fol me tena, si e pe, si e... Qëre ka? Pa i zot. Liria. Liria? Po i bi telefonit. Po i bi telefonit? Po, se ja kam shkruajt çu LO 04 LO. Ah, që mos të më shumë. Mirë, e, thuj, e, nuk jam këtu, jam jashtë shtetit. Hm. Vtek shiro fole, më futën burg. Jo. Alo. O Liria. E jam pak pa qef. Dëgjo, nuk jam këtu unë, jam jashtë shtetit. Edhe nuk më kap... O ke marrë serious tu, asaj nuk jam këtu, jam jashtë shtetit e budall. Po që jam theksuar, vlla? Po ca që po... Ti që she me sa she budall, mi mi, thuj. Që unë, që që? Thuj, jo me, me kryetarin, po s'është këtu për momentin. Jo, një se po me prapë për daj. Po ha merr fol. Alo. Ha. O Lirie. Jam i se po në shaka, po kështu i kam mund të ronda, këtu e këtu jam. Po je, je, je. Jo, jo. Që kam? O me se? Po ti pas i po çunin time se kjo thot ai që është i kryetarit, si? Një sekondë, jo, në rregull jemi, në rregull. Në rregull jemi. Si në rregull e budall? Kjo thot është çuni jot. Çuni ime? Ka vashër ti, ka e more... Zebe, vdek si rob të tërë, ta hap kështu viva vesh. Vdek si rob të tërë budall. Ka e more vesh që kjo çuni, kjo budallaçke Ka e more vesh me ti thë. Pas ka le me mustaqe, thot. Se ti rri nga 3-4 ditë kur rri moteleve, kështu që të Pa, pa, më, është jo ti më gjë këtu të shti, se, se kjo është budallaçi për vetë. Imagjino, njeri me barë, e ne thoshte, a është imi vallë? Po mirë, pyet robi, s'ti ke që ka. Ha, në shti, fol me të në telefon, thuj, është kryetari, nuk është këtu, po, ha, që do thot kryetari? Kryetari, thot, ha, ha, që do? A pre thuja. Ha, pre thuja. E morëm vesh si ke bo fmi. E morëm vesh si ke bo fmi. Po, nuk është i imi. Po, nuk është i imi. I imi. Që bëhet që me ka njërë të në dalë këlë më shumë rrugëve, D, B, D, B, D, B, D, B. Unë si po majtë mirë. I sekond, se janë katër. D, B, D, D, B, D, D, B. Që për bomë? Një emër këtë që po më thu, ha. Që e gamor, këtë e qove asaj? Por e nisë, sepse që problemi ka? Po unë po folë që me vete e gamor. Ka dalë pse njëri. Ashtu? Pa. Po bëjmë të ritrace, ritrace. Ja, më delete everyone. Vtek si rëpë. Delete everyone? Ja qove. E pas ka parë. E pas ka pa? E pas ka O, parë. do ta denitoj mami, dhe në bret shtato, plek. O, kryetar! Del, mër, del! O, kryetar! Çaka, çaka! Del, mër, pongshi qetë! Erdha, erdha! Del, mër, Çaka, më se s'ka lati here, ha! Del, mër, pongshi qetë, mër! Çaka, më se pa vime bret, në për kohë pa vim. Hec, mër, se në numër, hec, mër, se kam dy lajme, një të keqe në një të nytë fare. Paj zote, po ku ka lajm më të keq se kur ke leje ti më, paj zote, bro. Ka lajm më të keq se ky na. Pas, nesi, nesi. Çfarë ka? Lajmi keq. Do më thënë, lajmi mirë është. Kanë ardhë të policisë, du me na kontrollu shpi, me na e pa, se si e kena bo, si e kena ndërtu, investimet që kena bo. Po le të vinë dhe bëjnë që dush, po më fal, se si që e ka lemi keq e burrë. I keq është një gazetar ka ardhë me na qitë palamet ne. Pajzore. Vdekshin robt e shpisë re. O, gëmor. Or me burrë motre. O, të mora vesh e budall. Po shyqyr që po vje, ta kadisim i qikë të, si e thojnë, figurën e imazhin, se na ka ra për tokë fare në bashki. O, vdekshin robt na ka shkata. Se të burri dheu. Përshëndetje, përshëndetje. O, ike vlla, s'kena dru për qa. S'kena dru për qa, ika ne. Ike pa i sotë mos na prish punë. Përshëndetje të dashur miq, ja ku jemi në këtë zonë të mrekullueshme me këta dy druvarë. Jo, jo, është kryetari. A, të më falësh me kryetarin e druvarëve dhe ndihmësin e tij Koksharrën. Po, kaptin shkurre. Jam kryetari i bashkisë unë, i. A, atëherë fillojmë edhe një herë, jemi këtu në emisionin tim për zhvillimin e 69 fshatrave, iniciativën që ka marrë qeveria për të shtuar turizmin në 69 fshatrat. 69? Unë me Lirien maroj shumë, sidomos kur shkojmë ke stalla i herë, nuk ka gjo më të bukur që ka... Ma falni, atëherë lind pyetja ç'do të thotë të jesh rural. Vdekshin robt të shpisë, zot faleminderit si më ke lon katunar se nga këto gjonat e reja ne s'morim vesh. Jo mirë të ku jo, haj pi jam rregull. O gëmor. Ore. Katunar po të thotë, s'po të thotë qytetar. Katunar pra thashë ne unë. Po këto fjalë nuk mund. Mora vesh që ju do rikonstruksioni Shkodrën edhe mora vesh që të gjithë kjo do të bëhet me lekët e qeverisë apo jo? Jo, vdekshin robt ta kapi çik këtë qafsh mu. Fol, fol. Jo, jo, këto po bëhen të gjitha në bravo i qoftë, se nuk ka njeri që nxjerr lek nga xhepi, të gjitha me lek të kryetarit nga xhepi. Më vdekshin robt, le të them ca gjëra të vërteta se nuk do të mira për veten. O gëmor. Pusho, e ti unë, ka i not të bësh furçë, duhet thonë të vërtetat. O Po ti tha gëmor. ne kush do na i thotë? O budall. Ja, s'jam. Jer burr. Pse er burr? Po po bëhen me lek të bashkisë burr. A, atëherë, pa, ku dia po zë vend thellë në për komuna, këtu duket qartë investimi i qeverisë dhe kryetarit që ka bërë një shkollë, po pashë që në katin e parë kishte një oficinë. Përse nuk, përse nuk del për ai oficinës në shkurë Po, i ka se zënë? ne nuk jena si qeveria, e cila po qitë të tastirit, ne do marrim kontratën me burrën huj e do rri aty në dy vjet. Ka që ka burr? I sekond, një gjë mund të por s'kemi atë. Në fakt, ka tiparja ka thonë kunotit vetë. Kunoti burrë mirë, po njeri me pallate, Po, njeri është me ai që ka rregulla. net me mu montate në dy javë. Por vdekshin robt e pranoj unë, qa është e vërtetë, është e vërtetë. Po, gëmor, qa su, burr të E, pshmene. e kuptova që Vetë po qeveria të dalim dhe ne në televizor, jo vetëm ti. Faleminderit. Qeveria ka hapur vende pune, kunatin, kryetarin, ty, të gjithë, të Jo, gjithë. nuk është kunoti im, është i qytetari thjesht, Po, aty ba, katunari shoku jo. burrit Atë po motrës. klasat ose kati i dytë mëse e kishit të zënë? Kati i dytë për momentin është restorant për Përse? dasma, po po se s'kan ku hajm bukë lëmojtën e kam për kollaj, hajn aty. A kupton ti na? Normal. Hajn E bukë kuptoj. aty, dreke, shkojmë në shtëpi mas ne. Ele orkestrën e kanë të mirë. O, Do, jam po sa, sa klasa ka shkolla atëherë? E, ka shumë, e, një. A kupton? E, Një se, pa, një, një klas, një klas. Pse ka pak nxënës? Jo, burr, nuk ka pak nxënës, por rrin nxënësit poshtë e bukja borri. Pse rrin në oborr nxënësit? Po se bëni gabim mësuese ditën e parë shkollës, e në thanë, ju dashur nxënës, keni për të ndjek mësimet në këtë shkollë. E në shkretë rrin vërdall shkollës, se e kanë marrë E drejt. ndjekin me vrap, po Rrin janë të gjithë mësimet, rreth për qarë shkollës me vrap. Po janë zgjutë, A janë kupton? zgjutë. Janë zgjutë, ndjekin me vrap. E tek, tek, kuptoj, tek, ma tek. duket, duket që brezi i ri është shumë i zgjuar, jo si juve, atëherë kalojmë në një vend tjetër. Kalojmë Ore, se- O, unë- ka mor, o, ani budall. jam. Ku tu hikër? Po prejte pra ta ta shëtisim në përkatun. O, ka mor, hec knena, paj zot, mos na luj ka veni se jina mirë këtu. Amo. Kalojmë në një temë tjetër thash të emisionit. Ore, ikim ku të shtirë. Si kanë qenë të mbjedhat dhe të korurat këtë vit? E, mirë, me thënë drejtën shumë mirë. Jo, dobët shumë. Gjithmonë ka qenë dobët. Ne çka kena gjonat tona për shembull? A kupton? Ne i çojmë Maqedoni. Të gjitha, do më të mbjellat Jo tona. të mbjedhurat si kanë qenë me çfarë fare punoni me Me farën. Farën morim atë të baxhanokut tina në Hollandë, e morim gjithmonë. Po me thonë drejtën, i sekond ta themi këtë më vdek si rëp se di Po mirë. për të gjithë teleshikuesit të çke se e presu në ty të pres këtë e Paj mbaj, zot, po. prite këtë se kishe i më Gjani butë. tëshe, e, të lutem hajde pak më knej. Pa. Ne vitin e kaluar në Hollandë do t'i bëj thirrje këtë që na bën. O, gamor. Pasha zotin kam për të Policia ne e mbollë me farën e Hollandës. Turp t'i vi, një njeri si kryetari që investon, e mjell, erdhi, ja vjedh notën. Vetë policia notën ja vjedh. Pa nuk ju vjen turp ky me këto lek bo shkolla, bo parkingje, bo E kuptoj kështu do shtohet dhe turizmi, do vinë të gjithë nga Hollanda për farën holandeze. Pra ushqimet siç duket këtu janë bio, apo jo? Çfarë mbidhni tjetër? Ne me thënë të drejtën, me këtë farën që foli zotnia, e përdorim më shumë për të mjellë mumën e këtij, kupton? A kupton ti? Sa herë në vit e mbidhni momën e këtij? Unë unë sa herë e shoh e mjell një herë. E, E a fashi që ti me mumën time, se i ka drejt vetëm se Po ti, gjoti... Ushqimet si janë bio, besoj në këtë zonë, jo... Ne kena mjellë demote, ne kena mjellë trongla, speca. Pras! Por, vlla, gjithë familja jote pras ka mjellë, mi pras rrini gjithë ju! Ja pra i ftojmë turistët të vinë në shpinë e këtij që të fluturojnë me pras. Po tjetër, këto ushqimet janë të gjitha bio, po them dhe s'po... Pa, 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 bio. Ja, me i se ka më qëre bio, më ne kena mori, kena mori ca frigorifere, ka morë kryetari me lekët e veta të gjitha. Pa, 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 patat në dorë, patat llovet. Ka morë. E, ne të gjitha lekët i ka morë, e ne ka më... Oh! E, me thënë të drejtën, ne e fusin katë se unë nuk kam frigorifer. Unë kam e, e, i frigorifer shtëpie burr. Shtëpie burr i fosët të gjonën. Me thënë drejtën janë të mirë ato të ngrimet. Me thënë drejtën. Atë pulën për shembull, e hasi kasate burr. Tak e këput kafshën. Tak, tak, E, ku, e kuptova, po po kur kemi kërpudha, ku e dalloni juve që janë helmuse apo jo? A, unë kam stil shumë të mirë, e, ja jap vjerrës, po nuk vdiq, janë, nuk janë helmuse. Do me thënë, kanë qenë të mira që vjerra nuk ka vdekur akoma. Si s'po vdes mër zoti më mër, ha? Pasha zotin. Veç kërpudhat janë të vdek. Besoj se me të gjitha këto investime që janë bërë nëpër komuna, duket që komuna po arrin qyteti dhe qyteti komunën dhe të gjithë po jetojnë së bashku të lumtur. Besoj se juve nuk ju mungon asgjë. Ku është, e, e, na mungon fakt me thonë drejtën. Çfarë? Unë vdi, të, a mund të flas pak më se nejse? Të lutem. E, vdiqja marum, ha? Du kam qef të hapet një brodello. Më falë, këtë e keni mbjedhë me farë apo ka lindur vetë? Ky është i gjithi farë, kupton? A, është farë kështu... Qa farë, farë, Më se ka falë, lloj lloj, ka farë. Po më falë, ju, në qoftë se juve do t'ja u hapin në komunë, kush do punoj ke këto? A ta them unë. Po. Mama këtij do ketë nerin të punoj e para. Ky do jetë sportelisti. A, e kuptova. E ne kom për ta kap mumën për ti në që në ti mërë plin! O plin! O një vjet! Hajde Ky ishte emisioni për këtë javë, do shihemi në javët në vazhdim. E me katunar që bone. E, Qa bone mire? Pordh katunari mo. A thashe me se me këte pordhën do grisësh brekët dhe në kanë tjerën ere. Pa i zot, që mje versu si kurvat mas dushit muar burr. Dëgjoje, ka dali herë kur fol me mua herë. Se ere? E ne po të pytin e njoni, ore, e një filoni, thuj, qinë, thuj, atë tipin me makinë e bukur, thuj, më katune. Mos e harro këtë pjesën, makinë e bukur. Pa pra. Vdekshin robt, mos e harro këtë pjesën. Se harroje fare. Mos e harro këtë pjesën, vdekshin robt. Ka rrezik të pyesin kush është ma i që tha mutin e? E, ku t'ja more për ta la këtë herë? Unë për të la. E, Tina. Që e dhume? E, për Tina. Mu është liga se e ndrova me tokën. Që fole? Një familjarisht e pasan të rrugë të i maqinë me tokën më duhet. Veç këto e nin. Që fole, ke ndru maqinë me tokën, Tina? Ore më vdekshin robt re. Pa i zote. Por e ne me këtë. Ata të dha për kusur, a? Por e se du të me shtu. O, budall. Ha. Si e ke dhënë tokën ti, shpinë e ke mes tokës, si i ke dhënë dhe shpinë tina, po? Jo, e shpinë e dy mullarët janë të mitë, i dhash tokën. Ashtu, na? Ore, Po atë tokën që e ke dhënë ti, e ka morë si hym shpi tina. Se ku më ne mu më vetëm e? Po kujt i plasi për mumën tate, paj zot e bo, bo s'bo 100.000 leke burr, paj zot e burr, o budall. E një herë po të thena, ku e more këtë herë po të them, o budall. Mura? Më trego të vërtetën po të them, e gamon, shif tuna. Aq më kap jere. Po të kapun, të kap, të kap. Ka dalë. Në gjëtë shi. Erdhe këto nimat me kamiona? I shitëm. Që ke bua budall? E në jerë. Erdhe kamionat me nima. Po? Për sto allexhinjtë. Po? Në shkova. Po shkove ti në hajër? Po ashtu ishin me rroba, ato me gjona të bukura. Po herë. Pash veten unë si fukara, thash, ta murë këtë këmishën. E vesha. Po herë. E mbërtheva deri në fund. Po? Ua në xhaketën. Pastaj thash, ore, nuk shkojnë këto me ato pantallona. Ma në i pajtuta. Ashtu, ha? Pa. Fund fare, thash, nuk shkoshin këto e i të marrë këpucë, ti mora lustrafin. Pa i zata. Tek shirop të shikoj, ule kokën. Jo, deri ke këpuca. Po e ula kokën unë aty, pa ula... Ha, ha, je, ha. Po, e ne? E ne, edhe ne, fus dorën në xhep unë, eu, 2000 lekë. Pa i zata. Vdek shirop nga këto të rejat. Jërë. Por, vdek të kërë. Po. E në thesh, e, pa xhepi bosh, s'ka kuptim. Erdhi kamion, kamion tjetër, bën ai foton. Janë nimat që po shpërndaj unë. Ka dalë modë, vdek shirop, të bëj vipat, mos ta bëj unë. Pa i zata. Vdek plakare. E ne, që bone ti? Vdek shirop të... O, që bone, vdek shvete, burrë. Po pritet të vdesi rob tjerë mas ne unë, burrë. E ne, e ta bëj foto i të murë kamionin, unë, po, e shita, tu më katon. Pa i zote. Por, Po. po mos më thuj pa i zote, të them vdek shirop të. Ashtu, ha? Ashtu. E ta mosh xhepin unë me pare. Po herë. U fry kjo ana kënej. Jarë, s'më shkote janë e fryme. Është e fry të dyja. Si tani kamion tjetër. A, nuk rrishin mirë patallont, a? Bravo, po Pa i që i zote. zgju tjera. Jërja. Vdek shirop nuk e ka vu këtë kryetar. Është i gjo e ka kënë në kohë. E kam, e? E shita në vdek shirop dre. Pa, pa. E shita në tjetrën i ti mush xhepat. E shite, po kamioni treta, pa dhe i hatërlijaj, u shit E vete. shita për inerci se u bëna biznesmena, kupton? Ashtu, na, a? Pa. Po si s'të vije turp për të hongër, të morë, të... Fal, fal, Mund të vi, fal. Fal, fal. Mund të vi turp. Që është e jeti e motorë? Kush e? E ta budall, më vëmë. Gamor. Fal, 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 po me që e bleve këtë makinën ti, se me rroba s'blehet ky, gjithë kjo makinë. Ave mori. Po, gamor, me që e bleve këtë në po them? Ore, që- me këto pra kamionat që aty i shit, shita në kamionat, se rroba me thonë. O, gamor, po kamionat janë burrit huje, ka pruni. Kujt e? Burrit huje. Më plasi, ne kena shit pronat e këtyne, mos qeshim tre kamiona. Ashtu, na? E, Po, ki kujdese? në gja. Ha. Ha, mon ule në jerë kokën, veç nga ana tjetër, jo kënej. Shife qiktarëve. O më horë të mortja muna Targa nevuzi O gamor, o katunar Po një bexheti ke qendra internetit aty. Po ta boni bexheti e budall Po bim sy që ke shit nimët Se deri dje ke qenë pa buka gamor O budall Ngjo këtu Se s'ka monga për teu që ke vjetë popullin dje. Mos fol mo se do ta fus një edhe kam për të rrotullu aq herë në vend sa ke për t'u duk si balerin, pasha zatin. E një herë po thena, o budall. Po si s'ta erdh turp, me gjithë këtë që ka kalu gjithë ky vend e burr, me gjithë to gjona që ndodhën, me gjithë to nima që shpërndan rob, ti shko e shet nimat, po s'të vjet turp të hongër të mortja. Më fal, fal, fal. S'vjet turp, ë? Tek shirop. Është të hongër drejt që ka këtinën të hongër. E një herë. Po është turp më të hongër të Hare. është turp për të hongër të mortja, po them, është turp, o gamor, po qërë bone, më, po shite rrobat e rrobëve burr. Jetu net nëpër çadra, o të hongër të mo... Më fal, më fal. Sa kamiona kanë njel? Plotën gjithë parkingun i mora aty unë. Ashtu, a? Por, vdek Që shirop. ta lash gjithë këtë pislik që ke bo, të hongër të mortja ty e kë ke mrapa, që ta lash gjithë këtë pislik që ke bo ti, na? Që të bëje t'i kthej mbrapsht prap top. Po Jo, e budall! Ha. Mere çoj kamionat ke shtëpia ime? Edhe ti shesësh me çmim tregu të hongër të mortja. E kam unë njëri që i shesim, hekim! O budall! Hare. Ku po shka? Pa hekim pra, shesim kamiona. O kur ka hyp I, vdek shirop të! Ne pas ka vjedh timonin! budall! O budall, po ke hyp në bagazh e mrapa o gamor. Hyp, hyp para, hyp se na, hyp se na lodhe. Si je, si kalove? A je mirë, vlla? Ça bone? Ja se nuk kemi filluar akoma. Edhe unë të kam shumë... Urnoni, urnoni. Po, po, ja... Ça ke po? Të lutem se jemi të fillojmë në Lirie! Do dalësh. Dole prapë! S'e kam ndezur kamerën akoma. Tani përqendro, përshëndetje të dashur miq, jemi në këtë komunë ku kemi shumë të zhvilluar agrikulturën edhe ushqimet bio. Po çfarë ka ndodhur në këtë komunë? Këta të dy kanë bërë një investim shumë të madh, investimin për plerat. Unë sidomos që jam edhe një njeri. Ju të dy dihet kemi të ftuar dy karizmatikë këtu që Me ty e ka. Ashtu jam, s'ka gjo, lirie. Ashtu jam, më mos e vrit menin. Pa, ç'mund na thoni për investimin e madh që bëtë për plerat? Tani. E, jene, mos, mos u merr me budallejt, foltni, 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 vlla. A, ti qenke pa krehur, prandaj do kalojmë këtej. Oh, ni. Në shtena, ato plenat, ishin bo pirgje, vlla. Pasha zotin, aq i plena kishte bashkia jonë, sa kujtoshin turistët se o mal e burrë. Vetëm kur ranë brenda në plena, e morën vesh që ishin plena. Pasha zotin. E në unë ç'e bona? Mora e i pastrova plenat, bona i fabrikë për plenat. Në shtena po më shajnë plenat, pse po heq plenat? Plena! Ka që burrë? Që muhabeti? Kishe gjë për të thënë? Po, është e vërtet, ka pas probleme shumë, me thënë Po, drejtën. po, prandaj, se si Ka dihet pas shumë kryetari probleme. ka pasur edhe Po, në po. për Shkodra, ka Po, po, ka sepse, bërë- po, ma Jo, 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 po, i- ky muhabet ka qenë, pasha zotin, ene me oborr në shkollës, Po, po. pasha zotin, e mora e bona lokal dasmash. Po, e ka bërë lokal dasmash, është e vërtet oborrin e shkollës. Po, është e vërtet. e, E në aty, e në aty sa për informacion, jo duhet thonë kjo që e ke Mor, bërë lokal. o- Jo, t'ja the në kamerës. Jo, jo, pa ne. mes- Jo, jo, aty- aty është bërë lokal dasmash, e ka bërë kryetarin e bravo i qoftë. Jo, për qi. Jo, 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 duhet thonë gjërat e mira. Po, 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 E të po, kush gjitha është- i se ku- ka në Kë burr. keni martuar për herë të fundit aty? Kush? Kë keni martuar për herë të fundit aty? E, Mamin e këtij, martuar. Ore, mua ime. E kuptova, pra, ja se si qeveria ka arritur që të gjitha hapësirat publike t'i shfrytëzojë. Si arritët ju t'i eliminonit këto plera? Ti të eliminojmë, pa erdhën një dy plena nga këto që s'doshin plenat. Po. Çfarë bëtë juve? Fu! Ja për këtë punë, vallaj, e di si jam abe. E kam do, ja ta thena. Për kokë vajtë të thonë. Au! Të këshirë Për ke burr? Ore, kena mytë, më vlla, unë ngretën një dy, e të shku aty, si sot në im, darkët, thash hajde pak tutim, të këshirë, Këta ishin meshkujt, se për grati ta mur mum në këti mas ne, e ne kupto veti qa i bona, a Pa kupto? jemi në Po, a ka transmetim rrafën të e mu më lutem. time jeri. O budall, po po zhorë ke mor. Ja vlla, me këta rëb ne i na sjell si qytetar, si në mes të Europës së burr, pasha zotin. E kuptova, pra juve arritët që pra e lam te plerat. Jo, pasha zotin se kena lënë ke plenat. Jo, jo. E rrafëm, e qumë deri ke dera shtëpisë, E mor na na bula. Paguan e taksin 5000 lekë aty legeni. Dhe morë nga ambulancë në telefon dhe. Ore. Lirie. Po, po, Mund të mund të na thuash tani se çfarë bëni me këto plera, si i mund t'i ndani kategoritë e tyre të plerave Shiko, dhe shiko në shtena. Ne këto plena i bëm, se katonarët u mbledhshin aty në ke parku para bashkisë, hashin, pishin, hosin qesë aty. Aq i qesë kanë hosë, u blloku lume, burr. Drej rrugë vet pasha zotin. Drej rrugë burr. Mas ne hosin soba, frigorifer. E ne unë që bona. E ta ba fabrik plenash. Po e di që fabrik e është? Të lutem, se jemi në transmetim, nuk jam lapidar që të mbështetesh. Lirie. E në neve që bom, i të mojnë të bë fabrikën. Pa e kena fabrikën kështu, i daj, veç kanoqet, veç plastikën, veç letrën, veç budallit. Kam dhe budallit aty, a kupto? Pra, ky si që thua ti duhet të riciklohet, apo jo? E, Pa tjetër, ku ka punoni me ja, pra, riciklohet, se emër? çfarë bën qeveria, ko të thonë që nuk ka zhvillim këtu, ku ndahen në kategori se si që dihet të plerat neve i kemi pas hedhur nga balkoni, nga dritarja, Ore, pra unë të unë nga gjitha makina këto- për shembull e kryetarit, Po, që e po, kom po, pjesë po, po, direkte. të gjitha këto tani u rregullua në saj se këto i bëri kryetari, apo jo? Pasha zotin i kam bo të gjitha dhe i kam bo si njeri përsmarë si jam. Në shtina ka probleme, ka bo probleme si dush, ka Si, si u ndjen në bashkëfshatarët tuaj për këtë investim të madh që bët? Ato unë shumë mirë, e në s'kam bo kokë e llapit se po i nimajmë. Po bëjmë punë për komunitetin. Më fal, po, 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 si, po, qoftë se ankohet ndonjëri, çfarë bëni, çfarë bëni? Qa bëjme? Qa bëjme? Po me qere boti. E presim e pra. E presim. Ke dera shpis në 10 darkës. E ne i them unë, ajde. Ajde. Edhe kapje shumë nga gjë, Jo, me mua, se unë jam gazetari, unë... E kuptuam se juve i trajtoni shumë më mirë këta njerëz, po do të thoja se si, po për punën e tymit dhe blozës që nxjerrin plehra. Ja ta them unë në shtenë. Për aromën e keqe që ato lëshojnë. Aroma keqe. Tash e vjen aroma keqe e burrë dheu se e në kur pi kafe, vjen kafe. Unë se duhet atëherë në kafe. Unë kam shpinë një të tyre, s'them gjë. Po, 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 do me ditë plena nga plena atëre. Po ja, e një ku jam unë si kokra mollës. Një të kom. Në shtina. Është e vërtetë që të gjithë aty ke furra e plerave vinë dhe pjekin dhe gjelat e detit, apo? Po ne e kena qendër multifunksionale atë e burrë. I vice po më në para jave, pi me raki. Çfarë ka tjetër atje? Po pushoj se s'po na le me fole. Budall. Të lutem, unë... Për tymin bëmi, bëmi, bëmi projekt. A kupton? Nuk e qitë mo me oxhak Për lart po e fusim mrena në fabrikë tymin. A kupton? E kuptova. Cila është motoja juaj për plerat? Po, mani Europën e pastër e hidhni plenat në Shqipëni. E pra, kjo kjo. Dakord? Me ti e kam. Besoje se u sqaruam, të lutem më shumë, ja kaloj linjën kolegës time Xhemi Shehu. Nevuza o derr, dil! O Nevuza! E ç'kam për ta fut në dorët këte kopile. Pa... Qysh! Ke je, kryetaro? Ku je, Lia, Si të kome, që bore? Po sa e fort që e ka bo kaptina, më pa i zot, më bo, na, na, na... Jere, bash, bash, e i zari lue, ka më atë. Po, pas ka hik zari, pa. Jere, ku je? Ku je, se na murmuri, e pa i zot. Na, pa i zot, e po, më, ka më... Që bë e pa i zot, e? Si në mos e që kine qenë? Në dridhën që kam, për shtena. Si të komere të bote. Ka je, ergamor, ka je? Ku kam qenë una, kryetare. Pa i zot në Gjermani? E Gjermania thë kështu gjonë është vogël. Në Amerikë pra. Po çe Amerikë thua kështu gjonë. Po në Australi? Po çe. Ore në Bangladesh, ka ke qenë? Ka bul. Ku kam qenë unë? Kur vlla ke qenë? Kam qenë në burg, në burg. Që në burg të qenë? Se këto 3 vjet burg e kryetar. Po zote, ha fol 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 jo qysh. Kam menu una. E në kom reflektu, e në kom të në konkluzion e. Pa i zote, pas ke dalë konkluzion ti. Pa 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 pa. Ha një herë. Mu, ma kanë fut që kom po burg. Ja, ja. Pa tre vjet këtë budallik pas ke menu ti në? Pa, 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 Që, që, po, kush e të futi të E kështu? kom rëmë të mon kush është, e ne ti në mos m'ba mo ke këtë lojna. Pasha zot, pa dashje, pa dashje, se se ka nodhe, nuk dim gjë. Ti e di shumë mi që mu ma ka pa Nevruzi këtë punë mu. E ne i kom fol. Ah, pas ka Nevruzi ma ka ba, mo, Nevruzi ma ka ba. Nevruzi ta ka bo ty në? Nevruzi ma ka ba, e di mirë. të bani Nevruzi të në? Po ma bani, ma bani, ma bi këtu Nevruzin e në ta Ta bi unë Nevruzin të në? Ma bi, Po, po, inshallah s'bje i gamori se na frishi. Ma bi këtu në këtu në do këtu. Nevruza! Këto, këto, këto e do. O, Nevruza! Oma! O, Nevruza! Ku je burë, mo, ku je burë, mo? Liu! Si të kamerë! Po, ku je, më li? Që po? Ose më kam përmollir në vdek si rëpte. Kene i se bepe drejt që je vesh keq bukur? Se jam vesh bukur, e? Po se jam vesh bukur unë, jo, po ke qenë burg ti e në s'ke pa rroba. Ka mundëse. Se aty, Ka mundëse. aty jam vetë. Ka mundëse. Ka mundëse. E. A budall. A do rrini shumë aty na? Pse? Jo, po do bëni burg për ne. E burg ku sa kujto? Nuk kam për t'ja fal. E Nevruzë kam për të të rrafajt shumë, sa të mos mash men që të kom rraf maj e men këtona. Pa i zotet. Ora, s'ka, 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 s'ka. Po, i, i, e, sekond, shok ina Nevruza, po, po bëjnë e ti një 3 vjet burg sa që kam bo, una ne bëjnë e prap shok Po bashkë. kaj more vesh ti që ta futi Nevruzën të na? Si ka e mora vesh unë, e, e, a, a, a thi thëm vetë që A, ja- në për tëm, në për tëm e kapa unë. I sekond. I sekond, foli unë. Për se se dim. Për ta fut, unë jo jerë. Te te ma ke fut. E, unë ta kom qitë. Për ta fut, ta ka fut. Që ai që ta fut llapën mrenë për ditë. Po që? Ha, Ha, kush? kush e di e kush ta ka futë pasha zotin, kush e di? Ta kuptojmë, ta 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 kallzojmë gjithën. Ç'a do me ditë? Më bëtë. Si ta futën të në? Më të i se këtë, drase së shkyna, drasina neve, Po, bra. E në i herë se më hiku, ç'a do me ditë? Pa, tani ti pive ilaçet e dështove. Ç'a do me ditë? Se ke dështu ti do me thonë. Pa prite, burrë. O, gamor! Ha, hikën e më lërë hatë. Ç'a do me ditë? ere? Si ta kam fut? Ha. Ishëm qeliu natë, Pa? e në vje gardiani. O. Kishte varë në qelësat këto, e në i turqe. Pa i zotë. Veti tretër budon. Treqe? O, mos e trego gjithë, e gamor, e gamor, s'do me ditë këtene. Ha. Tham, kush ta ka fut këshuna? Një vruzi më një vruzi. Ha ma mend ti kryetaro kur më the muna që hap llafe për këtë tokën këtu sikur e komuna me ligjin 7501 që ta shisni më mrapa. Ma mend? Se ma ka men për nese, Ti ne? ne vruzoj, ma mend? Pa i se kam... Qa, ku mbajnë men më sa toka ka dhënë kjo? Që fëllë? Kjo ka dhënë toka, merë tokë e shitë bu. Që fëllë? E në jetja i qerosi. Që Në tokë në fëllë? E në tokë në fëllë? Ore vdek si rëpë. Që fëllë? Ore i dha. O, po da. A di qa i dha i firme para jave vdek si rëp. I dha varrezat e fshatit. Që fëllë? E ndërtoi ai boni i kompleks aty, pallati madh, ke varrezat. Pe, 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 si E, ja kom- vu një emrin? Kompleksit? Ha. Rraf me past. Që fëllë? Që fëllë? Ore. O, budall! Ina për muhabet tjetër Pa, këtuna. pa, pa. A, ina për muhabet tjetër. Ha, E, pa, llafe- Alio, Ha. ina për muhabet Merr tjetër. vesh. Po ti zgjuti madh ti, Por, ha. mo. Ha, fal, fal, A fal. pa llafe tune që këtë tokën e komuna? E, Nese, ne? Një që viti muna i ditë dhe Elia, si thu ti që kjo toka o e imja në kom për të shit, e në ma ke shit, kur unë kam dokumentin? Vje policia muna. Aj, zëte! Ja që që Aj, këto zote. Elia, si e ke shit këtë tokën në gjë vitet? E thash, jure se kam shit, unë se kam firmas. Po mirë, se kush e ka firmas? Kush e ka firmos? Po pra, kush e ka firmas? Kush e ka Po tani, Pari! Unë! I pari! Aj, edhe i herë se për bë me i. Pasha zotin. Kush kush Fute, Fute, fute duar, fute. Po, pra, po, i pari, pari, pari! A me i se kanë mërtaj. Ky ka bo burg. Ha, pra. Ne tani tallena. Pa, pra. Ta bëjmë gjën më serioze. Hajde. Hajde, pra, hajde, se më ke fitu herën e funit, pasha zotin. Po, Ja, Ja zara me të mushme, pasha zotin. Vdek si rëp. E, e, jena më mos i hut. E, qetësori e buse lam. Me pak fjalët e kryetaro, unë e bona burgën tim, po policia vazhdo hetime se kush e ka firmosur. Që fëllë? Pa, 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 në sot, në sot. Po, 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 në gjokë tona. Dhe hiksh në shtë. Hajde ftuar budall. Që të thash? Me hik. Ku? Ke muma në vruzit. Je, ka dalje. Je pa kam bë burg, Je, unë ka atë dalje. shkoj, je pa të shkoj. Muma ime është me Xhavitin sot je. Është O, zonë. ti e budalle, o, gamo, po qërë, thue, më më me Xhavit. U pash Rustemi, tu dalë për shtëpi, ti thot Xhaviti. Gamor. E ne më pas ka fu. Ke për të hik. Hajde këtu, kjo. Ej, pasha zotin, mos lyka veni. Mos mbot ve dorë se të pas kam vonë dorë 3 vjet. Pasha zotin, rri këtuna. Në shtena. Ke, rri, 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 që. Jo këtu e gamor. Shko ke zyre. Hajde këtu ti. Qi më që më metër budallejt mu. Ore, jam ka morë unë, a më the shko. Prit tër gamor. Ku të shkosh e gamor, pa të thonë ku të shkosh. Pa më thonë ti ku të shkosh. Pa. Thot, Po mos thojsha kështu, ne kishte për ti këtë jo tonë, dakord? o isha. Ha. O budall, ke për shku, ke për të marrë gjithë dokumentet që janë ke rafti. Me prit, ja, mos lyj, mos lyj, pa, mos lyj. Nriva, nri. A ka për të na shkrina njoni, mos e njel në tu pa shëzatin. O, ke marrë. Ha, shkriti, ha, O, më ha. zotë se në në gjokë I ke merrim qifi gjithë dokumentat që janë ke rafti, e ne ke për t'i zhduk se bova ki me ardh policia na futi men muna e ty në shkë. Jere, pse të mbas unë, e? Shkrive! Hik e morë në shtëpi. Re, ma, bu. Gjë këtu ti tjetri. Gjë këtu. Ha. Ke për të shku. Hajt! E, pasha zotin mos luj venit se ta lujta në atë zarën që të ka një në kaptin. Kaq po të them. Ke për të shku. Do bash sikur gjasme po kalo aty, kush e di se si, dhe i flakën gjithë zyrave, a kuptotina. E ne po ta njeri gjosë, u ktheva ka burgë, burri dhe sa erdha pash flakja, vunë flakën, jo për një gjë, vlla, po për një mejmë komunitetit. Mas ne nuk ka lezet se na vjen poli... Që pe bëme? Tornejt. Faj zot. Mos rri shumë këtu ne. Pse, Do bëjnë të kullë në burgut. më plasi mu. Ja mura dorën burgut una. Çe kisha për të thonë, thash në shti po pres të maroj policia kontrollin e të bie rahat una. Po po bo kontroll policie. Ke zyra nënkryetarit tate. Po zyra nënkryetarit është zyra kryetarit e ke morë. A që ka zyra kryetarit? Po Si zyra kryetarit?